Olta Gixhari ka votuar ditën e sotme dhe këtë e ka treguar me anë një postimi në rrjetet sociale, ku i ka bërë thirrje të gjithëve të votojnë. Votoni, ka shkruar Olta. Kujtojmë se pak ditë më parë Gixhari tregoi se vota e saj shkon për kandidatin e Partisë Socialiste, Erjon Veliajin.